Miq të dashur, ja ku takohemi në Reze Dielli. Sot do të flasim për një problematik që është mjaft shqetësuese për prindrit. Do të flasim për skoliozën. Si do ta dallojmë skoliozën tek fëmijët tan, duke qenë se shoqëria të fëmijët rinë po rinë shumë përballë iPad-it, po që postura e tyre nuk është e duhura, qëndrimi i gabuar, shpeshherë na sjell probleme të tilla deri tek skolioza. Çfarë si ta dallojmë, në cilën moshë fillon, si trajtohet, këshillat të domosdoshme, ndaj të doja vëmendjen tuaj për të kuptuar se kur duhet jetë edhe vizita e parë apo diagnostikimi i parë tek fëmijët, në cilën moshë, tek fëmijët që mbajnë dhe çantën e shkollës apo qëndrimin në bankë edhe përballë kompjuterit. Do të diskutoj dhe do të marrim këshilla të vlefshme sot nga doktoresh Kleida Tani, pedagoge dhe fizioterapiste. Mirëseerdhët, kënaqësi që kam në studio. Faleminderit. Unë nuk e përmenda në asnjë moment fjalën skolioza dhe sëmundja. Është sëmundje, është problematik, si e përcaktoni ju? Skoliozën, në të vërtet, neve nuk e konsiderojmë sëmundje. Skolioza konsiderohet një devijim i shtyllës kurrizore dhe ndajmë, se shumë shpesh të gjithë prindrit merakosen se themi skolioza dhe bë fëmija ime është sëmur. Nuk është e vërtet kjo. Është devijim i shtyllës kurrizore, mund të jetë strukturale, mund të jetë dhe posturale. Dhe ky është dallimi kryesor midis skoliozës. Posturale do thot që personi që ndron në një postur që duket si kur ka skolioz, mund të që ndroj duke mbajtur, e keni parasysh adoleshenti që mbajnë çantën në një kram më tepër, ose peshojnë më tepër në një anë, ose që ndrojnë të krusur, të gjitha këto mund të kryojnë një qëndrim skoliotik. Dërsa skolioza strukturale, që do thot është një devijim i mirëfillt i shtyllës kurrizore në tre plane, nuk është vetëm ajo që shikojmë devijimi që shikoni nga pas, nuk shikoni vetëm këto, po vertebrat kanë rotullim aty dhe në të vërtetë shikoni dhe krahërori që është i anuar. Këto janë skolioza strukturale. Do thotë që edhe nëse fëmia mundohet të drejtohet, nuk drejtohet drejt. Kjo është strukturale. Strukturale. Që do thotë, dhe kjo është strukturale, por mënyra më e mirë për ta testuar për prindrit, sepse këtë dua të shpjegoj më shumë. Është kjo, nëse ndalem pak te kjo foto, ja, kur personi, fëmia, nëse juve merakoseni, janë disa gjëra kryesore që duhet vlerësoni. Testimi i parë që duhet të bëni është përkulja e fëmijës para. Nëse fëmia juaj përkulet para, dhe juve shikoni që një anë e shtyllës kurrizore ose e belit është më e lartë se ana tjetër, siç e shikojmë te foto, e ana e djathtë është më lartë. Aty është krahërori, janë brinjët e dala. Ajo që shikojmë janë brinjët e dala. Kështu që në momentin që fëmija përkulet, juve mund të vendosni duart si për krahërorit të majtë dhe të djathtë, dhe të shikoni nëse një dorë është më lartë se tjetra. Nëse fëmija kur përkulet anon dhe përkulja është e tillë, kjo mund të konsiderohet skolioz strukturale. Strukturale. Që shkaktohet nga? Nuk ka një etiologji. Okay. Skolioza nuk ka një arsyetim. Pse ndodh? Skolioza mund të ndodhi për shumë arsye. Varet nga mosha që ka filluar. Në përgjithësi nëse shifet tek mosha juvenile, që konsiderohet 1, 2, 3 deri 5 vjeç deri 6 vjeç, pretendohet që është e lindur. Okay. Është një devijim, një deformim i shtyllës kurrizore ose një vertebre dhe është e lindur. Mund të ndodhi që vjen në moshën para adoleshencës, që do thotë një fëmijë 10 vjeç, 9 vjeç, deri 12 vjeç te gocat, deri 13 vjeç te çunat, konsiderohet juvenile, në thonjë sa skolioza para adoleshencës, dhe pasaj kemi skoliozë në moshën e adoleshencës. Sa më herët të filloj, aq më shumë mund të përkejsohet. Që do thotë, sa më herët prindrin ta kapin, aq më mirë është. Po. Sidomos tani që po fillon dhe vera, sidomos tani që po fillojnë prindrit të shikojnë fëmijët me kanatiere, ose dhe me roba banjo, do ishte shumë mirë të vëzhgonin trupin e fëmijës së tyre. Në çfarë lloj moshe të jenë fëmijët? Dhe gjërat kryesore që duhet të shikojnë janë disa pika që dua të vendosim një foto të një posturës dhe të shpjegoj realisht se shtyllën kurrizore të devijuar mbase nuk e shikoni ndonjëherë. Po. Mund të qëndrojmë te kjo foto, nëse mund të gjej. Po, ndalemi pak te kjo foto, mund të jetë një adoleshent. Për shembull, gjërat kryesore që mund të vëzhgojnë janë kur një shpatull, e shikoni te shpatulla e djathtë e fëmijës është më e dalë. Nëse një shpatull është më e dalë, një shenjë mund të jetë kjo. Nëse një shpatull është më lart se tjetra, po, shenja e dytë. Shenja e dytë. I shikoni te beli që një anë është më e futur se tjetra, nëse kjo, mund të shikoni që një anë është më e futur se tjetra. Nëse shikoni tek, nuk kemi foto, por nëse shikoni te ekstremitetet e poshtme, te këmbët, po, që një këmbë mund të qëndrojë më e futur përbrenda se këmba tjetër. Domethënë, nëse shikojnë asimetri të tilla të trupit të fëmijës, atëherë duhet ta vëzhgojmë me më shumë vëmendje. Dhe pasi vlerësojnë këtë gjë,
do vlerësojnë për kuljen para. Po. Do shikojnë nëse ka një devim. Nëse ka një devim të tillë, normalisht unë këshilloj të shkojnë në një fizioterapist që ta bëj vlerësimin më të gjerë, më të dukur se si ose mund të bëj një grafi për të parë nëse shtua kurizore ka devim ose jo. Po. Përgjithsisht, jep shenja të tjera dhimbje apo shqetësime tek fëmia? Jo, dhe kjo është pjesa më problematike, sepse prandaj vëzhgohet shumë vonë, sepse nuk jep asnjë dhimbje dhe asnjë shqetësim. Po dhimbjet kur jep? Jep në fazat shumë të degraduara, ndoshta në moshë madhore? Jep në moshën adulte, që do thot në moshën mbi 25 vjeç, kur fillon qëndrimi para kompjuterit, puna konstante, në atë moshë jepen, fillojnë dhimbjet e qafës, të shpinës, janë disa pika kryesore, në moshë aty ku e kanë devimin më të madh, aty i dhëm më shumë. Po? Dhe në përgjithësi gjithmonë shkojnë në një fizioterapist ose vin tek ne, që të bëjnë trajtim postural në një farë mënyrë që të përmirësohet dhimbja, sepse shtuën kurizore nuk kemi si ta drejtojmë, sidomos në moshën adulte. I kemi ta mendojmë që prindet janë treguar kaq të kujdesshëm, kanë parë këto devime ose këto le të themi dalje të shpatullës, futjes së belit dhe gjitha këto simptomat që i shpjeguat. Si do ta trajtojnë fëmijën e tyre? Ktu është e gjithë çështja që të mos e lënë ato të vijojë më tej degradimin. Gjëja e parë që do i them është mos të stresohen. Okej, okay, sepse nuk është një sëmundje. Po, prindrit vinë dhe janë të panikosur dhe nuk kanë fajin, se do njëherë varet ku do shkojnë, sepse ka shumë profesionistë fatkeqësisht që i trëmbin. Fatkeqësisht. Nuk është për trëmbur, nëse fëmia ka është gjëja kryesore është për të kuptuar kur ka filluar, do thot kur është parë për të parë. Nëse fëmia ka filluar ose keni parë ndryshime të shtuës kurizore para moshës adoleshente, që do thot e këçunat moshë adoleshente është po thuaj se plus minus 14 vjetë që marrin atë hovin e zjarjes, kurse të femrat janë periuda e që vi menstruacionet, që është 12 plus minus 1-2 vite, nëse skolioza ka filluar para kësaj moshe, duhet trajtuar me ushtrime sa më shpejt të mundemi. Ushtrime, do të ndalim vetë tek ushtrime. Po, do ndalim, po ta shpjegoj disa ushtrime besoj. Se çfarë do të bëj? Do t'ju shpjegoj. Do t'ju shpjegoj. Më pas, nëse ama është vëzhguar për të parë në moshën adoleshente, është më pak shqetësuese sepse ka arritur ose pretendohet që mosha e zhvillimit është krijuar të paktën, ose 17-18 vjeç. Edhe nuk e ka penguar pikërisht rritja, formimin e strukturën e trupit, po. Gjëja kryesore, normalisht neve këshillojmë që të bëhet grafi. Grafia bëhet vetëm për arsye që neve vlerësojmë sa është këndi i devimit. Sa është këndi kobit quhet, që sa është devimi, sa është këndi rotullimit. Këto vlerësojmë gjatë kohës që një farë mënyre vjen. Në anë tjetër, neve nuk vlerësojmë vetëm grafin, neve vlerësojmë kryesisht qëndrimin e fëmijës. Vlerësojmë si qëndron, vlerësojmë si ecën, vlerësojmë sa elastik është fëmija dhe sa i ngurtë është fëmija, sa fizikisht i aftë është, është i fortë si fëmija apo është fëmijë pak i qullët, mund të themin ato fëmijët që nuk kanë shumë muskulatur. Po fëmijët që janë buçko që kanë shëndet, a dallohen kollaj ato shenjat që u thatë? Dallohen, në të vërtetë. Qëndrimi i tyre është shumë i dukshëm, në të vërtetë. Dhe shumë shpesh janë pak më të vështirë për t'u trajtuar sepse duke pasur pak më shumë sasi pesh, vjami dhe më pak muskuj, ushtrimet janë pak më të vështira për ata. Problem, ajo që neve si fizioterapist vlerësojmë, dhe gjëja e parë do t'i këshilloja prindit të shkonin në një fizioterapist që besojnë tek ai, që komunikon me ta dhe bën një vlerësim shumë të saktë të fëmijës, sepse neve nuk shikojmë vetëm grafin. Kjo është pjesa më kryesore që duhet të shpjegoj dhe prindërve. Neve nuk shikojmë grafin, neve shikojmë posturën, neve shikojmë si qëndron, ato që thash, dhe bëjmë një vlerësim shumë të saktë. Pasi bëjmë vlerësimin, shikojmë aftësitë fizike të fëmijës. Sa jafta është ai të bëjë disa ushtrime kryesore antikundër gravitetit, sa i fortë është dhe sa pyetja kryesore prindë vetë sa seanca duhet bërë. Sa kura trajtimi. Kjo kura ushtrime do zgjasin gjithë jetën. Gjithë jetën. Që do thotë, që në të vërtetë duhet i bëjmë neve të rritur, jetë nuk ka lidhje, që do thotë. Ose të paktën ushtrimet specifike duhet të zgjasin deri në momentin që jemi të sigurt që nuk do rritet më fëmia. Po. Që është mosha adoleshente. Te gocat është 18 pothuajse, mos them 17 ndonjëherë, kurse te çunat është te 20 vjeç. Ato ushtrime specifike që i mësojmë neve si fizioterapist. Ndërsa ushtrime të përgjithshme absolutisht ata duhet të bëjnë gjithë jetën, duhet të mbajnë trupin e tyre mirë. Një pyetje kam, te këto ushtrimet, pra nëse do të zgjasim disa vite, do të ndjejmë përmirësim, pra ky devim do të shkojë në vend apo qëndron ashtu dhe thjesht nuk përkeqësohet? Po, tani kjo është prapë me pikë pyetje.
Qëllimi jon kryesor si fizioterapist është gjithmonë që neve të parandalojmë përkesimin e skoliozës, sepse mund të përkesohet. Sa më i vogël të jetë fëmia, dhe nuk bën ushtrime ose për arsye të ndryshme, aq shumë mund të përkesohet. Sidomos në fazën më të madhe të zhvillimit të tij, që është faza e adoleshencës. Nëse ka kaluar fazën e adoleshencës, e dim që aty do qëndroj, pothuajse. Si fizioterapist neve këtë qëllim kemi parsor, të parandalojmë përkesimin. Po. Nëse kemi përmirësim, jemi shumë të lumtur. Por nuk mund t'i themi një prindi që një devijim aq i madh shtyllës kurrizoneve neve ta drejtojmë. Është gabim, domethënë është gabim ta themi. Sepse është dashur shumë kohë për tu. Po jemi mendon me një pemë kur është rritur. Po. E devijuar, si mund të drejtohet me një sesi? Po, do neve punojmë me muskujt, punojmë me lëvizjen e shtyllës kurrizore, edukojmë fëmijën si të qëndrojë, edukojmë fëmijën si të bëjë ushtrime, të kuptojë trupin e vet. Shumica e ushtrimeve bëhen para pasqyrës, që fëmia ta shikojë se si korrigjohet trupi i tij. Dhe të gjitha këto, dhe pasi bën disa kohë fizioterapi, fillon fëmia dhe qëndron më mirë. Domethënë prindi atë vlerëson të parë, shikoj qëndron më mirë. Ecën më mirë. Qëndron më drejt. Ose nuk lodhet aq shumë në fizikultur sa është pas lodhur. Është dhe kjo shpreha tjetër. Janë disa gjëra të vogla që neve vlerësojmë, por do ko, të thot, nuk mund të pretendohet 10 seanca të kenë efekt. Nuk mund. Dhe në anën tjetër nuk do thot që duhet të bëjnë për ditë fizioterapi. Dhe për këtë jam shumë kundër, sepse pastaj fëmia e merr me inat. Nëse fëmia e ka inat fizioterapin ose e ka inat të bëjë ushtrime, nuk i bën më. Sepse dhe stresi që krijohet në këtë është shumë e vështirë. Kështu që më i them 3 herë në javë dhe pjesën tjetër të bëjë ushtrime në shtëpi ose 2 herë në javë. Kjo është gjithsesi është mendimi im, ka të tjerë që e duan për ditë, por mendoj që duhet i bëjmë fëmijët më të pavarur. Patjetër nëse ne arrim të dallojmë me të lirë këto devijime, janë shqetësuese sepse do të vinë një moshë madhore, adulte, ku do të shfaqen probleme të tjera, dhimbje edhe vështirësia është më e madhe në kurrin dhe në trajtimin e vet. Gjithsesi, meqense ndalim tek ushtrimet, në këtë moshë fëmijët kanë qejf edhe sporte të ndryshme. Mund të ketë disa lloje sportesh që i ndihmon? Nuk ka sport që ndihmon skoliozën, që do thonë nuk ka sport që të themi që përmirëson skoliozën. Nëse një fëmijë ka qejf një sport, nuk duhet t'i themi që ta ndaloj. Duhet të mundohemi të bëjmë ushtrime në formë të tillë që atë sportin ta vazhdoj ta bëj, sepse është psikologjikisht shumë e vështirë që një fëmijë kur ka qejf të bëj voleybol, t'i themi nuk do bësh më voleybol. Kuptohet. Kështu që do vazhdoj sportin e vet, neve thjesht do ndërhym se si fizikisht mund të bëhet më i aft dhe të luaj më mirë me atë devijimin që ai ka. E kuptoj. Ju përmendët që nuk ka sporte që shëron trajton skoliozën, ka sporte që mund të përkeqësojnë. Ne përkeqësojnë skoliozën. Nëse nuk bëjnë fizioterapi, shpreha më e njohur vitet, mund të them nuk e di, jo vitet e fundit, po deri tani ka filluar të ikit çik si ide, po deri tani vazhdon akoma nga shumë mjek të thuhet që duhet të bëjnë se s'bën not. Nuk është e vërtet. Pikërisht për këtë ishte pyetja. Nuk është fare e vërtet. Madje në evidence base, që do thotë në punime shkencore, është evidentuar që ka notar me skolioz. Ka notar, nuk është që ka notar pa skolioz. Dhe të gjithë notojnë me skoliozën që kanë. Që do thonë, për shembull, në zonën që e kanë të shtypur brinjët, ose në zonën që kanë konkavitetin, nuk do ta hapin dorën aq shumë sa në zonën që kanë konveksitetin, që kanë brinjët më të hapura. Kështu që ai do notoj me skoliozën që ka. Nuk do notoj për të përmirësuar skoliozën. Vetëm nëse ka një instruktor në kokë që t'i shpjegoj çfarë duhet të bëj, atëherë po. Ose nëse bën fizioterapi dhe është notar dhe nuk mund ta lëri notin dhe s'do ta lëri notin, atëherë ne si fizioterapistë i shpjegojmë çfarë duhet të bëj gjatë notit. E kuptoj. Koshja, do të thënë, ideja kryesore është ushtrimet, fizioterapia dhe çdo gjë duhet të futen në jetesën e fëmijës, po pa i prishur përditshmërinë e tij. E kuptoni? Dhe kjo kryesisht po e them dhe për prindrit, sepse fëmijët nuk janë fare të merakosur kur vinë tek ne. Nuk e kuptojnë ç'a problemi kanë. Nuk kanë dhimbje. Nuk kanë dhimbje, as nuk i duket. Problemi është i fshehur. Fiks. Prindrit janë tepër të merakosur, janë shumë të stresuar dhe dua t'i shpjegoj që duhet të qetësohen. Duhet të vëzhgojnë fëmijët e tyre, duhet të ndihmojnë fëmijët e tyre, por është një devijim, nuk është sëmundje. Kur bëhet e madhe si skolioz, kur bëhet e madhe si skolioz, janë skoliozat që janë të lidhura me sëmundje të tjera, neurologjike ose neuromuskulare, që janë të lindura në përgjithësi. Janë të lindura. Dhe këto janë fëmijë të cilët kanë dhe probleme të tjera, nuk kanë vetëm skoliozën, më kuptoni?
Tani, ka skolioza që janë shumë të mëdhaja në grada, që fillojnë mbi 30 grad e lartë. Ato skoliozat, në ato raste, vetëm ushtrimet nuk ndihmojnë. Në ato raste, ne vëjtët kërseja. Në grad përcaktohet ky devijimi i shtyllës, apo jo? Në grad përcaktohet, neve gjejmë, marim grafin dhe përcaktojmë gradën e COVID. Pra, ishte ajo përkulja me atë... Jo, ajo përkulja tregon për neve, është skoliometer dhe ajo vlerësohet. Po për shumë, në një grafi, mund të vlerësojmë gradën e COVID. A mund të qojnë? Cila është, pa tjetër që mund të qojnë? Cila është grada më rezikshme? Ka grada të ndryshme. Në përgjithësi, kjo është ana konkave, kjo është ana konvekse. Neve vlerësojmë ku fillon skolioza, do me thëmë vertebrën e parë, vertebrën e fundit, dhe gjejmë gradën e COVID. Okay, si kryohet, kjo është, edhe këtu keni një trekëndsh tjetër që është grada këtu. Në këtë rast, për shumë, primare se skolioza është pjesa torakale, që do thotë pjesa krahërore. Të janë pak më të vështira për të trajtuar, për arsye sepse janë dhe brinjët në loj. Gjithsesi, si pas gradës, ekziston një protokoll fix, por jo gjithmonë përmbahet, sepse vlerësohet dhe postura absolutisht. Thuhet që mbi 20-25 grad, fëmijët duhet të mbajnë korse. Janë disa korse që cilat mund të gjenden janë korse që bëhen specifikisht, okay, nuk mund të blihet një korse. Blihet, jo, absolutisht. Mund të jenë një ide, një foto korsesh që ta... Po, kjo është korseja, ka dhe më moderne se kjo, ka dhe më të vjetra se kjo, varet shumë si ku shkoni. Korseja mbahet 23 orë në ditë. 23 orë në ditë? Ka filluar që të konsiderohet dhe 16 orë në ditë, kjo mba, realisht, mbahet 23 orë në ditë. Dhe sa ko? Ajo deri në moshën që mjeku, sepse kjo korseja vendoset nga mjeku dhe ortoprostetika që bëjnë korset, jo na neve si fizioterapist në të vërtet, aj shumë duhet jetë mjek i posaçëm që kryon korset. E kryon korset si pas skoliozës dhe strukturës. Korseja ndihmon që shtylla kurrizore të shtypet ana konvekse dhe konvekse që të drejtohet. Gjatë periudhës që fëmija mban korsen, ai një orë është më shumë për higjienën personale dhe në gjumë duhet ta mbaj. Duhet të bëjë se të bëndhe fizioterapi. Gabimi i madh që ndodh është që mbajnë korsen dhe nuk bëjnë ushtrime. Sepse mendojnë se e zhith korseja. Por imagjinoni që gjithkohës të mbani diçka të fortë, muskujt poshtë nuk janë të fortë që ta mbajnë trupin aty dhe kur e hiqni korset përkeqësohet prap skolioza. Domethënë vetëm korseja nuk ndihmon. Korseja është suplementare, bashkë me ushtrimet, të cilat do t'i tregojmë disa të thjeshta ndoshta në këto hapat e parë. Do shpjegoj diçka disa gjëra. Më njëherë pas publicitetit kemi një hap shumë të shkurtër publicitare. Po vjojmë të flasim për skoliozën, kryesisht tek fëmijët, për llojet e saj, posturale dhe strukturale. Po flisnim së bashku me doktor Shkledën dhe po diskutonim që edhe një skolioz posturale mund të kaloj lehtësisht në strukturale, nëse nuk trajtohet përmes ushtrimeve, apo jo? Është e vërtet. Shumë shpesh skoliozat posturale, që do thotë qëndrimet e gabuara, mundet, nëse juve fëmija nuk përmirëson, nuk bën ushtrime, nuk përmirëson qëndrimin e vet, nuk përmirëson muskulaturën e vet, mundet nga dalë që ajo skolioza posturale të qëndroj në atë pozicion që është dhe mos të përmirësohet më pas kur të rritet. Kështu që këshilla kryesore e di që për fëmijët dhe për prindit do jetë shumë e vështirë që thoni, sepse gjithë prindrit thonë fëmijës qëndro drejt, qëndro mirë. Fëmija nuk e dëgjon prindrit. Kështu që këshilla ime është që ose ta çoni një fizioterapist dhe të bëj ushtrime dhe terapi posturale, do thotë terapi me frymarrje, terapi me posturën që të forcohet qëndrimi i tij, të forcohet pozicioni korrigjues i fëmijës, të edukohet fëmija, të bëj dhe ushtrime në shtëpi, të paktën për një periudhë kohore dhe automatikisht dhe një sport, një aktivitet fizik, se shumica e fëmijëve nuk bëjnë fare aktivitet fizik, janë që qëndrojnë gjithkohës në shtëpi, para kompjuterit, para celularit, të shtrirë në divan. Kjo si skoliozën posturale? Pra, kjo mund të është... Skolioza posturale si skolioze kohë moderne, digitalizimit, skolioza, pra që është faktorisku? Skolioza posturale, ose qëndrimi skoliotik, ndryshe e themi, po, mund të vi, kjo mund të vinde tek adultët. Po. Që dhe thënë, e keni parasysh, janë disa, unë e themi gjithmonë si ide të studentët e mi. Disa zonja që mbajnë çantën e një anë dhe gjithkohës qëndrojnë kështu, ky është qëndrimi skoliotik, një fjalë që fillon pastaj dhëmbin, dhëm qafa, dhëm mesi. Ose lexojmë ushtrinë në të njëjtën në një krah. Po, këto janë qëndrime skoliotike, të cilat nëse ti i bën për një kohë shumë të gjatë, absolutisht që mundet të qëndrosh për një, dhe drejt të qëndrosh kështu. Jo tani na bëre kompleks. Sa të shikojmë të qëndrojmë drejt. Prandaj ideja kryesore është që duhet aktiviteti i përditshëm, duhen ushtrimet, duhet një fizioterapist që t'ju edukojë ose të edukoj fëmijën se si t'i bëj ushtrimet dhe edukoj prindrin si të kontrolloj fëmijët kur i bën ushtrimet, se kjo është dhe pjesa më kryesore. Prandaj ushtrimet nuk janë për të gjithë një lloj. Okay. Tu është shumë veta më pyesin dhe mua,
që na jep ushtrime për skoliozën. Se në Instagramin tuaj në fakt ushtrimet janë të llojeve dhe kategorive të sëmundjeve të ndryshme. Nuk mund të jap ushtrime për skoliozën specifike sepse duhet të kuptoj si e keni skoliozën. Juve shikoni dy rezonanca, kështu dy grafike kemi vendosur aty dhe janë komplet të ndryshme. Ku është konkaviteti, ku është konveksiteti, si është ngritur shpatulla, duhet të kuptojmë disa gjëra, prandaj nuk është aq e thjesht japim ushtrime për skoliozën. Ushtrimet janë thjesht mekanike apo ka dhe aparatura që vendosen individët? Për të përmirësuar skoliozën, aparaturat nuk kanë efekt. Dhe këtë po e them me shumë bindje, dhe ju lutem të ma dëgjoni, sidomos te fëmijët. Për të përmirësuar edhe një herë devijimin e skoliozës, aparaturat nuk kanë efekt. Është problem i shtyllës kurrizore, është problem i muskujve, është problem i korrigjimit. Dhe të gjitha bëhen me ushtrime fizike dhe ushtrime korrigjuese dhe ushtrime perceptimi. Fëmia kupton çfarë po bëhet dhe e bën dhe vet. Dhe janë terapi posturale. Tek adultët, tek të rriturit, kur vin kanë skolioz, por kanë dhe dhimbje, aparaturat përdoren për të relaksuar atë dhimbje në zonën që ata e kanë, por jo për të përmirësuar skoliozën. Më kuptoni? Dhe këtë po e them me shumë bindje dhe po e them, do mund ta them disa herë që vetëm ta kuptojnë prindërit sepse nuk te fëmijët nuk duhet të përdoren aparaturat. Nuk kanë efekt dhe nuk duhet të përdoren ato. Duhet të përdoren terapi ushtrimore dhe posturale dhe të frymarrjes, sepse frymarrja ka shumë rëndësi në mënyrën se si hapen brinjët, në mënyrën se si zjerohet, si zjerohet trungu, në formë të, dhe të gjitha teknikat që përdoren për skolioz janë teknika që përdorin frymarrjen brenda ushtrimeve. Pra, është baza kryesisht. Cila skolioz, doktore Shkleida, ose cila grad e skoliozës na çon drejt operimit dhe a ka raste të tilla që ka raste në operim? Ka raste, në të vërtetë, sipas protokollit janë mbi 45 grad skolioz. Mbi 45 grad e këndit të kopit. Është e këshillueshme, e detyrueshme që do të patetur një nëse vendosim një mjek dhe mua, do kemi diskutim shumë të gjëre të gjatë. Nëse fëmia ka bërë ushtrime, nuk ka pasur përmirësim, ka vetëm përkeqësim, për arsye sepse ka dhe disa problematika të tjera, mbase duhet bërë operim. Por vetëm nëse ka bërë për një kohë të gjatë ushtrime dhe ka vetëm përkeqësim dhe grada nga 40 po shkon 50. Më kuptoni? Nëse ka një grad 25 grad, 30 grad nuk duhet bërë operim. Nëse dikush i thot për operim, ju lutem të shkonin diku tjetër të marrin një mendim. Domethënë të marrin disa mendime dhe gjëja protokolli i trajtimit të një skoliozës është baza fizioterapia dhe ushtrimet. E dyta korseja në rastet të gradave mbi 25-30 grad dhe fundit fare është operimi. Në raste ekstreme. Sepse dhe operimi nuk mund thjesht të them 2-3 gjëra kuriozore, por operimi keni parasysh drejtohet, por nuk ka më lëvizje shtyllë kurrizore. Mund të thënë paralizë një risk edhe një problematik tjetër larg qofse nuk është për ta diskutuar këtë pjesë, ndoshta në rastet më të vështira, në rastet e skoliozës që trashëgohet, është genetike, pra mund të ndodhë që ka predispozit fëmia nga familja. Në përgjithësi nuk është genetike në kuptimin ka pasur mami skolioz, kam dhe unë skolioz. Ajo që mund të ndodhi është që të kenë elasticitetin e indeve genetik, që do thotë, personat hipermobil, që kanë lëvizje më të madhe sa duhet, që janë pak të lirshëm, nuk kanë shumë fuqi, mund të jenë të predispozuar që të kenë qëndrim skoliotik dhe skolioz. Dhe nëse për shkak një nga prindrit ka pasur elasticitet të tepër të indeve dhe ka dhe fëmia, mund të jetë kjo trashëgimia. Nuk konsiderohet që është gjenetike, është një përqindje shumë e vogël që thuhet që është gjenetike, por ka shumë faktor të ndryshëm që ndikojnë. Kryesisht dhe fitohet pikërisht dhe nga posturat e gabuara. Mund të fitohet dhe nga. Ju keni besoj një eksperiencë të gjatë duke takuar prindër që sjellin fëmijët me të njëjtën problematik. Si i shef prindrit? Janë të friksuar, e shohin si sëmundje, çfarë diskutojnë, çfarë kërkojnë, çfarë i panikos më tepër? Prindrit janë të panikosur, nuk janë të stresuar, janë në panik në përgjithësi. Dhe unë prandaj jam shumë e lumtur që tema është e tillë sot sepse dua që t'i qetësoj, sepse nuk është sëmundje. Duhet ta kuptojnë këtë gjë shumë mirë, nuk është sëmundje, është devijim. Është thjesht një devijim i shtyllës kurrizore, jeton me skolioz gjithë jetën tënde pa asnjë problem. Dhe ne unë i shpjegoj, i bëjmë vlerësimin, i shpjegoj ku është postura e gabuar, ku janë problematikat, si e shikoj, testoj disa ushtrime dhe në përgjithësi që jo te seanca e parë, po te seanca e dytë e tretë i shpjegoj se si duket ecuria. Nëse fëmia i kap shumë shpejt ushtrimet, nëse fëmia i kupton ushtrimet dhe i bën dhe vet, kuptohet që do ketë një progres shumë të shpejt, një përmirësim shumë të shpejt, sesa një fëmijë që llastohet, një fëmijë që është më
më i vështirë për t'i kuptuar ushtrimet. Baza kryesore që i them prindërve si këshill është që të mundohen ta diagnostikojnë, ta shikojnë, ta vlerësojnë në kohë. Që sot në këtë moment që na ndjekin, le të shohin gjë më mirë që të vlerësojnë shtyllën kryesore fëmijës, nëse nuk janë të sigurt të shkojnë në një specialist, fizioterapist, mjek, thjesht ta vlerësojnë shtyllën kryesore. E dyta të mundohen mos t'i lastojnë tepër, se na ka ndodhur dhe prindër që i lastojnë më shumë se sa duhet fëmijën dhe më falni që pesoj në to. Trombe dhe i lastojnë edhe thonë se s'ka gjë, se mos i bëj ushtrime, se u lodhe. Jo, tani ato ushtrimet që neve japim janë 3-4 ushtrime që do bëjnë në shtëpi. Ato 3-4 ushtrime duhet i bëjnë. 20 maksimumi. Maksimumi. Ti çazgjë për 10 minuta. Neve në principi themi 2 herë, 10 minuta, 20 minuta total. E kur mendojnë që ke një rregullim të posturës apo një kanë përmirësim. Realisht, do me thënë nëse bëjnë fizioterapi të mirë, nuk ka shpenzim mbi të gjitha. Ka shpenzim nëse i bën vetë, i mëson, nëse i bën vetë, konsultohesh me fizioterapistin absolutisht, por nuk do të vazhdosh edhe në shtëpi, ti përsëri të disa hera, që tepër kur fëmijët janë më të rritur, kuptojnë edhe e vlerësojnë bashkë me prindrit këtë gjë, këtë situatë. Është shumë e vërtetë kjo. Kështu që këshilla ime kryesore është vlerësoni një posturën e fëmijës tuaj, mos u trembni, bëni disa takime me fizioterapist që i besoni, që jeni të sigurt që është i mirë. Dhe pastaj filloni dhe shikoni se si do eci seanca dhe trajtimi ati fëmijë. Për ta vlerësuar deri në fund. Jemi në minutën e fundit, nëse do na ndihmon të regjia, kemi përfunduar këtu me skoliozën, këtë tematik kaq të dobishme në fakt për shumë prindër dhe fëmijë, do të na ndihmoj regjia me disa video të shkurtra, të cilat do doja ti komentonin bashk. Ne kemi marrë nga Instagrami juaj, Kleda Tani, ku gjejmë pafundësirë mënyra ushtrime rreth dhimbjeve që të qafës, të belit, të mesit, gjithë problematikat që mund të sillen nga një fizioterapist. Këshilla praktike që ju mund t'i ushtroni dhe mund t'i praktikoni në shtëpinë tuaj. Video e parë, kur zëhemi në mëngjes me dhimbje trupi, disa ushtrime. Mund t'i bëj kushdo që ka dhimbje qafë? Çdo kush që ka dhimbje trupi, tipikisht janë njerëzit që punojnë për një kohë shumë të gjatë, gjatë ditës dhe kur shtrihen në krevat fillon i dhëm gjithë trupi, e thon të gjithë këtë. Në mëngjes kur çfarë thonë zor çohem, mos u çoni më një herë, gjithmonë këtë i them. 2 minuta provoni të bëni një lloj stretching të vogël që trupi të fillojë të zgjohet dhe pastaj do shikoni që po ta bëni këtë për ditë sikur jeni më energjik. Sikur jeni larguar ato dhimbje. Dhe nëse filloni me këto, atëherë ka mundësi që pas një javë, dy javësh të doni të bëni dhe më shumë. Dhe kjo është pjesa më e bukur, që kërkon trupi që të bëjë dhe më shumë ushtrime sesa vetëm këto ushtrime. Sepse trupi është shumë inteligjent, e dim dhe fiton çfarë japim nga jashtë. Mund ta bëj çdo kush, si me hernie diskale, si me dhimbje shpatulle, si me dhimbje trupi, si me dhimbje mesi, çfarë do lloj. Si pa patur asnjë lloj shqetësimi, thjesht kjo video, këtu kam pas realisht vetë unë dhimbje qafe. Dhe prandaj e nxora se isha zgjuar keq vetë nga dhimbja e qafës. Një fizioterapiste nuk du t'a lejoj fare më fak vetë, që t'i dhëmë bi diçka. Dhe vura re, i kisha parë dhe vetë këto ushtrimet në internet, dhe thash po i provoj dhe vetë, dhe kishin efekt në të vërtetë. Ishin efektive. Por thjesht doja të shpjegoja me zë, se shumë herë njerëzit nuk e kuptojnë çfarë shikojnë, dhe prandaj e kam thënë me zë. Pra, dhimbja e qafës për shkak të ndonjë ftoje muskulare apo për dhimbje të zakonshme? Kur dëshon në mëngjes me dhimbje qafe ose ke lëvizur shumë shpejt qafën dhe e ndjen që të që të shtrequr diçka dhe të përcitë një damar, ajo është preja. A për marrim këtë peshqirin dhe bëjmë një lloj tërheqje të tillë. Rrotullim dhe tërheqje. Rrotullim tërheqje. Dy herë diagonal peshqirin nëse vutre dhe dy herë e vura horizontalisht këtu te mjekra, do bëjmë vetëm rrotullim. Ka diferencë para me të dytën, sepse ndihet në vende të ndryshme tërheqja. Okay. Dhe njëra ndihet pak më poshtë, e tjetra pak më lartë rrotullimi. Kështu që prandaj të qetësoj brenda që momentin e parë që bëni ndjeni qetësim, nuk të shëron, po ndjeni qetësim dhe mund ta bësh 2-3 herë në ditë. Që të shikosh përmirësim. Dhe fillon lëvizja e qafës të përmirësohet dhe duhet ta bëni në të dy anët. Në të dy anët. Okej, kalojmë tek video tjetër, besoj do të jetë e fundit, pra sa ta mbyllim me doktoresh Kleidën. Pra dy video e para ishte për dhimbjet e trupit qafa dhe tani qafe dhe shpine. Shpine për pjesën e krahërorit, shpatullave dhe qafës. Njerëzit që qëndrojnë për një kohë shumë të gjatë para kompjuterit, janë në punë. Mund të bëjnë ushtrime edhe në punë, në zyrë. Po. Shumë në të vërtetë këto të rinjt kanë merakun që bobo do dal tani dhe do të shikoj këtë, do më shikojnë që po bëj këto ushtrimet. Por në të vërtetë po ti filloj njëri, filloj të bëj i dytë, i tretë, filloj i bën. Domethënë krijohet një lloj energji pozitive në të gjithë. 2 deri në 5 përsëritje për secilin ushtrim. Pra, e para një e para ishte rrotullimi dhe tërheqja dhe e treta është pjesa e qafës. Okej. Kjo është për gjunjë tani.
video e fundit. Po, ok, këtë mund ta bëjmë në shtëpi, në zyrë se bëjmë dot. Jo, kjo është për persona të cilët kanë dhimbje të gjurit, gonartroza, kanë dëmtime të menisku, dëmtime të ligamenteve, dhe kanë gjurin, e dhimbje shumë kurecin. Koncepti kryesor i ushtrimeve kur kemi dhimbje gjuri është që neve të forcojmë muskujt e kofshës, të pulpës dhe të legenit në mënyrë të tillë që gjuri mos të ketë ngarkesën maksimale, muskujt të krijojë një lloj amortizimi për vetë gjurin. Nëse këto i përsërisin disa herë gjatë ditës, dy herë në ditë, paktën për një kohë të gjatë, mund të bëni dhe më shumë se 10 përsëritje për ushtrim, do e sigurt që do ndjejmë përmirësim. Qartë. E sigurt. Doktore Shkleta, ju falenderoj shumë për gjitha këshillat që dham në programin e sotëm. Faleminderit ju. Mund të mbar. Faleminderit.